mine, noi se sunt deputate de Partii Socialiste, pas e kuptuan edhe nga Evropa se kanë bërë gafit në tërkim të ligjit, do shta kanë marë samësi me kohë deputet në jurisprudencën, ato mësime që merën ditë parë fakultetë në juridik, ligjit nuk përët me emër të përveshëm. Besojmë se Evropa ka që opsojnë në një të nëmanë. Populli maru, shatari. Kulluam kohë të fundi që kishtë e ligjit 4 që përët me këtë shkelje, në po që një qytu me një shkelje kushtet. Por shkelje kushtetu se një shkelje një fond me ligjit. Shkelje kushtetu se më e marë tani, natyrisht është shkatrimi të atë. Sepse të atëri nuk është shkelje kushtetu se dhe të vjetet, dhe të të drejtë, jo dhe jo shkelje kushtetu. Imi bërë shkjetë madhe, sot, nga përgjitë janë të serë nga të serë nga të serë nga të serë. Kësina të atorë, mund të ndërtojmë i datër të pingë, të datër të pingë, të datër të pingë, të ndërtojmë i datër me e janë qimë privatë. Pastor në Europë i kalori nga një dhe tjede e pastirën, i broshë. Në shkërën në shkërën në nuk është të përkërtuar që Aleks Sorosi. Që besoj, deputetet e partijës socialiste, do të kushtojnë që përfunde, përfunde pa funde. Unë shpresoj që pas qa kosh, ne të zbivojmë dhe të logarisim dhe qitha shkendje që kam bërë njëri për njëri mes deputetve tanë, mes ministrave tanë. Që që teatri nuk është vetëm që është një mbrojtjes teatrit, po është edhe dhe i parqyres një hapi vru, një rrëdhënje të drejtësis, do të t'i majmë ka njërë smeral dhe të temi si nga shkelur se cili nga ju, jo dhe të përgjit, po arshimin e e ka shkelur se cili nga ju kushtetut. Natyrisht që artisti Rama diti të bënde vetët përgjërë. E para shkatroj partijës socialiste, e kdeu në një tërmari të biznesin të kvarë, dhe së tyndi shkatroj kushtetutët, sepse shkatroj elementin projë kushtetutët, që ka kushtetutët. Që që të gjitha i gjerat e tjera, shkatrimet e tjera zotit Rama, nga fakti se a i nuk i ka shkatruar të element kushtetur. Do të partijin e vetë politike që i kushteton atë si kryetar, do të të vetën, dhe së tyti ka shkatruar të gjithë njësir kushtetuse, cilësin e ligjit, formim e ligjit, vëndin si hartrues i ligjit, dhe i gjykatën kushtetuse si kontrolor. Rama në këto situata ka një CV shumë. A i është vërtet instalusi i fashizmit, duhet të atëtë shumë vjeshtë, sepse fashizmi nuk ka asë një tjetër këthijëm në historisë, Republikës Vajmarit, ditë deri, vetë me shkelje kushtetuse e rëtim kushtet, asë një tjetër. Nuk bëri absolutisht asë që më të madhe. Mos kujtoni se pati teoricien nga pasë, jo. Duhet kesh vetëm polici dhe biznes nga pasë dhe bërë shumë kolaj do fashizm. Pra ndaj kujtoni një skenë, një teatr të madhë, një teatr të madhë që e ka dhënë vetë teatri kombëtar, një pjesë të famshme të vetë të pretit Arturo Uj. Kujtoni, Arturo Uj nuk ka në dorë asë gjë veç një bandë kriminale dhe trustin e Lule Lakrës. Do të vetëm bandë kriminale dhe biznes. Dhe një bandë kriminale dhe një biznesi nuk i duhet vetëm një gjë. Arë, teatri i prisput. Sepse teatri shprej që ekziston në këtë vënd dhe një popull me kulturë. Dhe nuk ekziston vetëm një turnë, një sklav, një njëri biznesi i cilit është gati të shkatroj. Edhe valponën vetëm t'i ketë një bursë për fine vetë jashtë. Ose i tjetër që shkatron, vjosët e kështu me radhë. Kështu që përsa ko, ne gjenerojmë njërës të cilët finë në pushtet. Dhe për vdekjen e tyre, për jetën e tyre afat shkurtë, për smundjet e mundshme që mund kemë, janë gati shëmbin teatr për pituar ca miliona, pikë ishtë kësaj lojë rrugë, ne duhet i themi një stop. Dhe po e ramë stop, po e ramë stop kësaj, historia Shqipërisë të temë, mund të lëmë të shkatrojnë shumë gjëra, por shkuam drejt të teatri kombëtare, dhe të pasuria kombëtare, ne kemi filluar të prekim të gjithë temelet e inkombit. Është e të mërshme që një njeri
të vijë në pozitën e kryeministrit dhe thotë unë e shkatroj kombin vetëm të lulzojnë kostumet e mi 25.000 euro se duhet të androj kravatën. Kjo është e dhimshme. Ky quhet fashizëm, cinizëm, arrogancë, quheni si të doni, por është fundi i një shoqërie civile. Faleminderit. Përshëndetje, është dramatike që ndodhemi sot për para një godine, e cila në këto momente po përgatitet të marrë një vendim kundër interesit publik. Ky parlament nuk është më legjitim, ky parlament nuk mund të jetë më si stil, dhe unë që sot e deklaroj se nuk kemi më parlament. Ky parlament duhet të shpërndahet një orë më parë. Kam një thirrje për presidentin. Në qoftë se me këtë kalim ligji, në fakt po e minoj dhe vetë institucionin e tij. President, sot duhet edhe ju të kërkoni dorëheqjen, sepse me sa duket, edhe ju nuk keni më rëndësi në përvend. Jepi një funksion pikërisht asaj që përmbëll aty dhe jepi një emër në saj. Kam një thirrje për delegacionin BE-s në Tiranë. Qofse BE-ja është themeluar në bazë të verave, këto përshet e kultura, mos na ekzistoni Shqipërinë si një transakcion. Jo, nuk jemi transakcion. Nuk mund të thoni që Teatri Kombëtar i Shqipërisë nuk përbën vlerë europiane. Kam një thirrje edhe një për të gjitha institucionet që veprojnë në të vend. Dua të them që unë si qytetar i këtij vendi nuk ju njoh më. Aktivistit për shëgjërit civile dhe ambientalistit ka pas për nërë. Kemi ponur jashtë agonik shumë për teatrin dhe për meren që pritet ti me ndërtim pullash në të qytet tash të pajetushëm dhe që përfundimisht do përti pajetushëm nëse do t'i hapet rrugët. Ne kemi pas slogani këtu, unë jam teatrin. Dhe unë sotëm, unë jam teatri. Jam teatri, nuk më shëmë top. Apo jo, nuk më shëmë top. Jam teatri. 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 Nuk më shëmë top. Qytetarët e nderuar, sot në parlamentin e krimit, oligarkëve, atyre që blenë votat në 2017 me trësni, parat e trokë, krimit, kërkojnë vjedhin teatrin kombëtar, ta shëmin atë, të shëmin memorien historike të një kombi, të vjedhin troje publike dhe private pa vendim të këshillit bashkiake. Zoti kryeministër, ti je në shkelje ligjore. Zoti kryeministër, ke kohë, ke minuta të reflektosh dhe të të rriqesh. Nëse nuk do të të rriqesh, ta qytetarë që janë këtu, që kanë protestuar radhazi 124 dit, ato nuk janë më 200-300 persona që janë këtu. Sasan Guri konsideron ato si spartan, ata janë plot 32.000 qytetarë që kanë protestuar, dhe 32.000 qytetarë protest, janë 8 mandate, ju keni vetëm 77 mandate, ju jeni minorancë në parlament, nuk mundet që të vidhni teatrin kombëtar. Rok teatri, rokin artistës tanë të më revolution, ju ushtruat presion një Robert Dranikën duke i hequr vajzën nga puna, ju ushtruat presion një plot artistë të tjerë, ju i fatë të remit ne të kryojnë makinën, të shpojnë broma dhe saj, të thyën pas qërat dhe tis mu të shkosh të teatri. Teatri e filloj protestën me datën 7 shkurt, dhe sot kemi kaluar 8 muaj gjysëm. Kryeministër, tërhiqu, nëse flasim qytetarët, unë sot jam tu si një ish antari këshillit bashkiak që nuk të lasht me votën venimore këshillit bashkiak të ndërtoje kullën për bara bankës.
brënda muzeut historik kombëtar dhe ta bashkoja atë me Hotel Tirana. Ti sot në Hotel Tirana ke vendosur të ngresh një kull tjetër. Ne do të ndalojmë. Rrofshin artistët tanë që janë për revolution, edhe ata që nuk dinë sot të se ti të rëstove. Ti nuk mund t'jesh Artur Hoxha, ti nuk mund t'jesh diktatori Hoxha. Ne kemi shemur atë me 20 shkurt të vitit 1991. Faleminderit qytetarët e Tiranës dhe ju duhet bashkoni me Putina, plezit Putina, të cilët kanë këtu 248 ditë që merren me organizimin e protestës. Kjo është e vërteta, ndërkohë që protesta është 125 ditore sot. Faleminderit gjithë. Ne jemi tre mbrëmjes dhe ja fjallën dhe një aktivisti të shëgjërisë civile dhe pasaj rrugën të shkëndami në mënyrë qytetare, qëtësisht dhe din me dhe kuna gjenë, atje, qytetarët e kontarë.